tre luftanie taiwaneze po patrullojnë në ishujt Matsut të Taiwanit në mesin e njoftimeve se tet anije luftarake të Kinës janë duke qëndruar sërish në ujrat përrethi, edhe një dit pasi Pekini i shpalli të mbyllura stërvitjet ushtarake që simulonin pushtimin e asaj të cilën Kina e sheh si provincë të sajën të shkëputur. Në anën tjetër të Matsus, shtrihet krahina kineze e Fujianit, ku manovrat ushtarake të Kinës u zhvilluan me municione të vërteta. Banorët e Matsus shprehen të shqetësuar. Nëse ndodh lufta, tani që raketat janë kaq të avancuara, nuk ka gjasa që palajon të rezistoj. Vendi këtu do të rafshohet me tokën. Njerëzit këtu nuk janë përfshirente nga ndjesia e krizës, por nëse një sulm ndodh vërtet, do të duhet të përballemi me situatën pasi nuk kemi zgjidhje tjetër. Megjithatë, problemi është se këtu në Matsun nuk kemi shumë armë. Taiwani e ruajti kontrollin e Matsus dhe ishujve të vegjël Kinmen, që të dyja këto në afërsi të brigjeve jugore të Kinës, pasi forcat nacionaliste u larguan nga Kina kontinentale në 1949, me mposhtjen e tyre në luftën civile. Ndërkohë luftania amerikane që lundroi të hënën pranë një serie ishujsh, sovraniteti të cilave pretendohet nga Kina, Filipinet, si dhe vendet të tjera përfshirë Taiwanin, vazhdon të ndodhet atje. Marina e SBA-s pohoi se destroyeri me raketa USS Milius veproi në kuadrin e një operacioni për lirinë e lundrimit pranë brezit të ishujve Spratly, të gjendur mes Vietnamit dhe Filipinave, me qëllimin të demonstrojë të drejtën e përdorimit të lishëm të detave. Në rajon ndodhet aktualisht dhe grupi luftarak detar USS Nimitz dhe një grup amfib detar i SBA-s.